Jemi kthyer bashkë miq në transmetim të drejtë për drejtë. Do të kemi tani një bisedë shumë interesante në fakt sa i përket një problemi që mund ta kemi të gjithë nga një herë, por disa mund ta kenë shpesh herë. Ideja është e vetvlerësimit. Në fakt është mirë të kesh vetvlerësim, por nga një herë me tepri mund të jetë edhe i dëmshëm. Megjithatë ta shohim se si vjen, si tematik, si problematik edhe nëpërmjet vështrimit dhe sigurisht analizës së ekspertit. Do të flasim me Ergi Male, është psikologe e cila është me ne sot në studio dhe do të mundohemi ta shohim sidomos si problem tek moshat e adoleshencës, sepse aty ndoshta është edhe shqetësimi më i madh i asaj idesë që unë i di të gjitha, unë i bëj të gjitha, shiko, nuk pyes për asnjëri, është një problem që e ndeshin gjithë prindrit. Ergi, mirë se erdhe, faleminderit. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Në fakt është, pa, po e nisim që këtu diskutimin. Është e mirë, është i mirë vetëdresimi, pa të kemi pak vetëdresim, por pa tepri apo edhe qoftë edhe ai i adoleshencës është problem. Atëherë, neve si psikologë shohim shumë aspektin e konceptit të vetes. Është një ndër gjërat më të rëndësishme, është një koncept që do kohë për të formuar, duke u bazuar tek çdo problematikë, tek çdo synim që individi ka vendosur vetes. Dhe pa dyshim që le të themi has vështirësi. Ne e njohim më mirë veten siç themi në situatat që na ndodh që të përballemi, duke kuptuar më mirë se kush jemi dhe duke zbuluar ato tiparet kryesore që neve kemi. Të kesh vetvlerësim nuk është absolutisht asgjë negative, por siç e tham duhet të jetë domethënë një vetvlerësim i duhur dhe realist. Kjo është gjëja më e rëndësishme, domethënë. A rrezikon sepse gjithmonë problemi i vetvlerësimit është se mos shkojmë në fullullëk, në mendjimallësi, pra në gati në një shpërfillje të asaj çfarë vjen përreth. Tu a mund të jetë ky problemi? Është e vërtetë, domethënë një vetvlerësim shumë i lartë mund të çojë drejt një devianca, që do të thotë ne jemi pjesë e shoqërisë dhe gjëja më kryesore është jemi pjesë e grupeve shoqërore, sidomos siç e thamë për moshat që adoleshencë, domethënë. Është shumë e rëndësishme që ti të krijosh ato bariera, domethënë ti sfidosh ato bariera që do të dalin përpara, të jesh bësh pjesë e tyre, të mos kesh atë vetvlerësimin si themi ne ndonjëherë me tepri apo jo i duhur, sepse padyshim që has vështirësi, domethënë dhe shoqëria din të këtë pranoj dhe këtë refuzoj. Kjo është gjëja më e mirë e mundshme që ata bëjnë. Kush është, unë pak në hyrje e thash, do më thënë që ndoshta si shqetsim, ky problemi i vetëdërsimit është tek adoleshenca që vjen në formën e një arogance në njëherë. Pse adoleshenca është problemi më i madh me këtë, unë i ditë gjitha, nuk më ndjenë për njëri, gjithmonë e kemi atë dërën që përplasit gjithmonë që shko, e di vetë punën time. Po, atër mosha që është më preku është pikërisht mosha 12 dhe mosha 20-21 vjeqe, janë pikërisht ato adoleshentët që ndjenjë atë vetëvlerësimin e lartë, që unë jam unë dhe nuk ka askush tjetër nuk mund të më dali do të përpara, është pjesë problematike që haset zakonisht në këto lloj grup moshe, është edhe kalimi nga, domethënë nga fëmijëria në stad maxhoren, domethënë tashmë je i rritur normalisht, edhe duhet domethënë, është kjo periudha që e kanë të nevojshme të vlerësojnë, duhet marrin ato feedback-un nga shoqëria, duhet të jenë të pranueshme. Kjo është le të themi gjëja më që ato për momentin e ndjejnë si më të rëndësishme. Edhe e shpreh në këtë mënyrë, po pse ndodh? Është psikologjike, çfarë ndodh me mendjen e një adoleshenti kur fillon e shpërthen këtë, po themi këtë vetëdërsim apo se ndoshta nuk futet tamam në kategorinë e vetëdërsimit, po gati një lloj, po themi një lloj tentative për të ndjer i madh, kam përshtypjen unë. Po, kjo është. Adoleshenti në mendjen e tij luan një sër gjërash. Ajo çka le të themi e fillojnë si primare është pamja fizike, pa diskutime, janë ato ndryshimet e para, tek femrat haset më shumë, por nga vetë natyra që vajzat janë më të brishta, janë më emocionale, do të thotë që hasin më shumë këtë vështirësinë, domethënë të pëlqyeshmërisë nga të tjerët dhe tek vajzat ndodhin çrregullimet që neve i quajmë çrregullimet oreksit, që është anoreksia nervore dhe bulimia nervore, të cilat i prek më shumë tek pjesa e le të themi e pamjes së jashtme, e paraqitjes. Gjithçka në atë moshë është paraqitja, pjesa që a do të pëlqehem, a do të më bëjnë pjesë e rrethëve shoqërore. Ndërsa djemt, por nga vetë natyra, janë natyrë më egoiste, më eftot, që do të thotë, le të themi djemt, edhe pse normalisht mund të kenë një vetvlerësim në ato moshë akoma më të lartë, arrin ta shprehin me mënyra të tjera, është kjo forma e agresivitetit, forma e rritshmërisë, domethënë,
djemët janë më të prirur për të kthyer më shpejt përgjigje, për të agjituar siç themi neve, dhe ndodh domethënë shihet më shumë ky ndryshim tek vajzat dhe djemët, është e dukshme moshën adoleshencës. Si dallojmë? Kush janë shenjat apo janë bashkulltare e adoleshencës? Sepse ka prindër që nuk është se e kuptojnë të gjë dhe mundohen të, ose e shohin si problem të madh këtë dhe ndoshta përpiqen edhe ta që japin zgjidhje. E para herë ka zgjidhje për tilla raste, si mund menaxhohen dhe si mund ta kuptojmë që një fëmijë adoleshent e ka këtë që ju e quajtët pra ndarë në dy edhe për vajzat edhe për djemt. Po atëherë primare dhe kryesore është familja, se si duhet ta kuptoj familja pikërisht të moshë dhe ta mirë kuptoj. Rëndësishme është pa diskutim mirë kuptime. Duke qenë që prindit vetë kanë kaluar, tani duhet arrinë që atë që kanë kaluar vetë ta transmetojnë edhe tek fëmia. Atëherë prindit duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Fëmia në këtë moshë has vështirësi, janë ato barrierat e para dhe në momentin që edhe një fjalë që nuk i thuhet me tendencë, ai e merr të tillë. Domethënë duhet të jemi shumë të kujdesshëm, duhet t'ja paraqesim domethënë situatën, ashtu si situata ndodhet në të vërtetë, themi ne të jetë në brendësitë të realitetit, mos ndodhet shumë larg këtij dhe familja në themi aty hidhen bazat më të forta dhe bazat më kryesore. Në qoftë se kemi një familje të shëndetshme, një familje që nxit tek fëmia e tij vetvlerësimin e duhur, pa diskutim, pa e egzageruar, domethënë që dhe fëmia do t'i servojë shoqërisë në një mënyrë të shëndetshme. Në momentin që familja e vesh fëmin me një vetvlerësim të ulët, duke i gjykuar gjatë gjithë kohës, duke i thënë ti nuk di, ti nuk bën, atëherë fëmia stepet, është pjesa e izolimit që sidomos ndodh në këtë moshë dhe rrezikshmëria është shumë e madhe sepse çon dhe drejt suicidit, pra drejt vetvrasjes. Adoleshentët në momentin që le të themi izolohen, ndjehen të vetmuar, qoftë që nuk kanë as përkrahjen e familjes, se familja domethënë është kryesore, pastaj shoqëria, ndodh kjo pjesa e ideve të ndryshme që ato kanë për të bërë dëm vetes. Kjo është pjesa më e rrezikshme, kam përshtypjen. Pra, çfarë pasoi, unë flas në përgjithësi, cilat janë pasojat që ka kjo për ju, për ndoshta edhe për të ardhmen e tyre, po themi për pjesën e adoleshencës, sepse nëse fillon e krijon gjithë këto zinxhir problemesh që mund të çojnë edhe deri në vetvrasje, siç thatë ju, gjë që nuk është s'ka ndodhur, ne kemi ndeshur shpesh këtë problem dhe kur ndalemi dhe kuptojmë mbas ngjarjes, shiko, reflektojmë dhe themi që ishte faj i shoqërisë, ishte faj i familjes, i shkollës, e tjetje me radhë, pra, sepse nuk e kuptuam dot këtë moshë, këtë fëmijë, po e quajmë kështu. Prandaj, gjithmonë duhet të themi që prindri dhe familja duhet të jetë shumë e kujdesshme, gjë që do të thotë, nuk mundesh ti veshësh fëmin atë që ti çka ti dëshiron, domethënë duhet ta lësh fëmin të zgjedhë. Pa diskutim sot nuk është gjë e keqe që fëmia të provojë dhe dështimin. Një vetvlerësim i lart ka sukses, por një vetvlerësim i ulët pa diskutim që do ketë edhe dështim. Madje të bësh pjesë e një dështimi në jetë të rrit. Të rrit edhe nga ana e përvojës, të rrit edhe nga ana që një të ardhme ta angazhosh më shumë pse jo për t'ia dalë më mirë. Dhe pikërisht duhet të jetë prindin në radhë të parë që t'i lë fëmijës të zgjedh atë çka ai dëshiron, t'ia tregoj gjën e dur, se çfarë është e duar dhe më pas të le të bësh zgjedhjet e lirë, për të mos u bërë le të themi një prindër që gjatë gjithë kohës, domethënë të jetë i varur fëmia nga prindi, duhet të ketë pavarësinë e tij, domethënë duhet t'i lën pikërisht në këtë moshë duhet t'i lën ajo liria e duhur pa egzagjerime, pa diskutim. Po, shpeshherë kjo çështje nga prindërit nuk është e kuptohet, se kanë frikën se vetvlerësimi i fëmijës në një moshë sigurisht që nuk i di vërtet gjitha, pavarësisht se ai mendon se i di të gjitha, në një herë ndërhyjnë. Si duhet ta menaxhojnë këtë marrëdhënie, se në aspektin psikologjik është shumë e rëndësishme që prindi të jetë në një farë mënyre gati në rolin tuaj, pa rolin e psikologut me fëmijën dhe sigurisht fëmia mundohet ta kuptojë sa më shumë. Po. Atëherë pa diskutim që prindi duhet të ndërhyjë, se bëhet fjalë për jetën e fëmijës së tij dhe normalisht sidomos djemt bien pre shoqërisë keqe në këtë moshë, bien pre e abuzimit me lëndëve të ndryshme narkotika. Për të dukur të barabart, shpeshherë shkojnë në një shoqëri shumë më të madhe sa veten, hyjnë në disa vese që kujtojnë se domethënë i burrojnë pak po themi djemt, ëh, po flasim. Në momentin që ato nuk gjenden pjesë e asaj shoqërie, zgjedhin këtë anën tjetër, ta abuzojnë për të bërë pjesë e asaj shoqërie që është më e madhe, është më mbi të tjerët, për të dukur, po. Dhe kjo është ajo pjesa që themi fëmia mund të rrëshkase dhe kjo është ajo pjesa që duhet kujdesi maksimal. Domethënë, fëmijës duhet i shpjegohet edhe e mira edhe e keqja dhe duhet lënë zgjedhja e tij për të arrituar ta kuptuar vetë se çfarë më të vërtet është e mirë për të dhe çfarë është e keqja.
Kjo është do me thënë ajo. Kur du ta fillojmë këtë kujdes pra që ta mësojmë me këtë idene vetëvlerësimit apo edhe me menagjimin e vetëvlerësimit, se nështëta kur vi momenti, kur djenë 14, 15 apo edhe 18 vjeqë, nështëta do tjetë pak e vështirë tja, mos du të filluar që në vogli, pra që dal nga dal tja ushqejmë këtë, ta edukohet edhe në shpi, por edhe në shkollë, kam përshtypjen. Është e vërtet, që në lindje do më thënë, fëmijët gjatë gjithë kohës duhet folur, pasi fëmija normalisht kupton, edhe pse nuk mund të verbalizoj gjuhën, duhet folur shumë, duhet këshiluar fëmija gjatë gjithë kohës, duhet lënë të zgjedh edhe pse i vogël, fillon që me detajet e ngjyrave, do më thënë fëmija duhet arrit të zgjedh vetë ngjyrën e ti të preferuar, duhet të anoj tek lodrat e tia të preferuara, do më thënë nuk duhet bërë roli ati prindit autoritar në kuptimin që fëmija ta shoj me frikë dhe të stepet për të treguar qoftë edhe problemet, por mosha që duhet filluar me problematikat e adoleshencës është shumë herë, do më thënë që 12 vjeç, një vajz apo një djalë qoftë ky, duhet përgatitur për le themi atë periudhë më të vështirë që neve quajmë. Kush janë më të vështira për të menaxhuar në raste të tilla, djemt apo vajzat? Atëherë prek edhe pak më parë këtë pjesë, vajzat. Them për ta menaxhuar, sigurisht për ta shfaqur, ndoshta janë pak më problem vajzat sepse janë më ndoshta edhe ja u ndrydhin pak më shumë këtë vetëvlerësimin, se jemi akoma shoqëri maskiliste për fat keq. Ne djalit ja japim pak drejtën, shko, le të duket, s'ka gjë më, le ta pi edhe i cigare, themi ne, se e burron pak. Po le të ri pak edhe më shumë në lagje atje, të bëj edhe si, po themi, i fort i lagje, se kemi qeftë, vajzave ne, jo, në shpi... Frema për nga natyra është më mbyllur, do me thënë, por ajo që ka është më vështirë të menaxhohet, janë djemë, pasi kryesisht djemët bien pre, shumë më thjesht, e shoqërive negative. Dhe në momentin që fëmija dashur pa dashur të është bërë pjesë një shoqërie, le të themi, deri diku që prindi nuk do dëshiron të shikonte, është shumë vështirë të tërhiqet mbrapa. Prandaj, duhet do me thënë që prindi të mos alë të shkoj deri në atë pikë. Ti këtë kryuar dhe limitet, pa diskutim që fëmijës duhet i treguar limitet, duhet i treguar kufin, do me thënë, është ta pjesa orareve, duhet vendosin një orare caktuar për të ardhur në shtëpi, qoftë djali, qoftë kjo, apo edhe vajza. Por besoj që djemë të hasin më shumë vështirësi në këtë pjesën e menaxhimit. Janë nga vetë natyra edhe më të fort, edhe nuk e shprejnë, edhe ana emocionale, shumë më vështirë për t'i kuptuar. Në qofë se një femër pas një problemi në shkollë vjene edhe qahet tek nëna, një mashkull nuk e bën kur këtë gjëtë, do me thënë, unë nuk duhet të qaj, unë jam mashkull, e mbam për brënda, por kjo gjë shumë herë më e dëmshme se sa një femër që mund të arri të shprehi, sepse aji nuk arrin të bë një shkarkim të ndjenjave negative që mund të ketë. Edhe kjo pikërisht hasa të vështirësin, që në një moment apo në një tjetër, aji do të shpërthej. Në shkollë, sa i rëndësishëm është menaxhimi i vetëvlerësimit, sepse, sigurisht, imaginoni, në një klasë ku të gjithë adoleshentë mendojnë se janë ata. Si bëhet? Si menaxhohet e gjithë kjo? Atëherë, ideja është që dy konceptet bazë të vetëvlerësimit është uni, do me thënë, është pjesa e njohur, është pjesa e realitetit, si semin e shprejnë të jesh me këmë në tokë, edhe është pjesa e vedjesht, ose pjesa e ndërgjeshmërisë. Janë dy gjëra, dy konceptet bazë që shkojnë shumë mirë me njëra tjetërën, që do të thotë, në momentin që ti je pozitiv, në momentin që ti ke suksesin e duhur, është diçka pozitive të andash me tjera. Janë të luhatura, pa diskutim, por është gjemi që pse jo të ndaje në shëshëri. Pjesa e konkurencës të ndimon akoma dhe më shumë, do me thënë moment që ti ke konkurencë, motivohesh për të bërë diçka akoma dhe më mirë, për të arritur një sukses akoma dhe më të mirë, por që në qofë se në një klasë janë shumë veta që kanë këtë vetë vlerësimin e lartë. Për shemë, vajzat në një klasë, për e zëmë një mosh gjimnazi, po themi vit parë, vit dytë, unë jam më e bukra dhe sigurisht kjo kryon problemin, sepse gjitha mendojnë se janë më të bukra. Apo, sigurisht djemë që mendojnë se është më i forti, apo edhe qoftë më i bukri, se në këto kohët e sot me thonë edhe jam më i bukri, që nuk është kjo problem. Pra, kjo është aji problemin që kryon, në iherë mund të qojë edhe në konflikt kjo loj vetëvlerësimi. Êshtë vërtet. Vetëvlerësimi më i lartë është të këpjesa e fizikut, të thashtë njërë të këpjesa e pamjes së jashtme. Po si ka mundësi që ndodhë kjo? Sëpse në dhëndë që të thoshin për shumë nga më i zgjuara, vajzat tonë nga më i bukura. Ndodhë sëpse në këto kohë po vlerësohet shumë pamja jashme, dhe me thëmë po jepet prioritet, dhe në një moment që shoqëria... Apo është me faza kjo, sigurisht si pas fazave që kanë në shoqëria. Pa diskutim, në moment që shoqëria në moshën adoleshencës të përcjell ty vetëm pjesën e suksesit nga ana fizike, normalisht t'je shikon si gjë plus, dhe në qofë se e ke, thua, unë jam më e mira,
më bukur, është kjo pjesa e pa diskutim që çdo secili nga ne ka kaluar. Ka bërë modelin më të bukur të flokëve, ti e ke kotë, kështu që... Pjesa që edhe fëmia merë më shumë kohë dhe për të rregulluar dhe për të bërë gati, dhe më thënë i kushton shumë rëndësi. Kushtë e djemë, sigurisht e kanë pastaj edhe më shumë fizike gjithmonë. Është pjesa burrëris. Ok, dalim pak nga adoleshenca, sepse ka njerëz që në këtë aspekt mbeten adoleshent tërë jetën. Pse ndodh kjo? Pse njeriu, sigurisht që në një moment subkonsciencia vjen e kupton se shiko, kjo është limiti jot, kjo është bukuria jote, ky është fiziku jot. Gjitha pra fillojnë edhe kuptohen në mendjen e njeriu. E para kur fillon kjo, pas 21 vjeçve fillojmë e kuptojmë që në një farë mënyrë, shiko, nuk kemi më vetëm ne në këtë botë, por ka edhe të tjerë. Por a mund të jetë rrezik të vazhdoj dikush ta ketë të vetvlerësim edhe në një moshë të madhe? Po, atë persona që e kanë këtë vetvlerësim edhe pas periudhës së adoleshencës, që thamë që është më prirëra, domethënë, janë persona që quhen pastaj me çrregullim të personalitetit narcistik. Janë këta persona që thonë që unë jam më i miri, duan sukses dhe në një moshë mjaft të madhe, domethënë, pikërisht sepse ato nuk kanë marr atë vlerësim të duhur dhe janë veshin vetvetes. Edhe këto persona mund t'i hasim edhe në punë, i kemi edhe në kontakt me jetën e përditshme. Kjo gara e vetvlerësimit është shumë e madhe në punë, kam përshtypjen unë, sidomos në institucione apo në punë që janë në zyrë, kryesisht me garë drejtimin në përgjithësi. Po, sepse ka të bëjë dhe puna e posteve drejtimi që vjen duke u rritur. Më kupton, momentin që ti ke një vetvlerësim të lartë, do kërkosh akoma dhe më shumë. Kjo është gjë pozitive nëse do e shikojmë në aspektin e suksesit. E ndihmon karrierën e një njeriu të vetvlerësimit? Është e vërtetë, e ndihmon. Nuk është se ndodh pra që, çiko, unë po e marr shembullin vetes time. Unë mendoj se jam gazetari më i mirë, ëh, dhe sigurisht mos jam gazetari më i mirë, po çfarë krijon tek unë ky si problem? Atëherë në momentin që ti po e vesh vetes pjesën që unë jam një ndër gazetarët më të mirë, ndikon pozitivisht në aspektin që ti po motivon veten, që do të thotë në një të nesërme ti je më i motivuar për të bërë më shumë intervista, për ta zgjeruar më shumë le të themi atë aspektin tën në pra, mua më shtyn që ta bëj ti je më shumë më mirë punën apo jo. Në momentin që kjo gjë kalon në patologji, do të thënë, në momentin që ky është pra, si ta ndajmë të kufirin, mos shkojmë te patologjia, edhe unë mos shohim nga mjesin darkë e them, shiko, si unë s'ka dhe rriul këtu dhe bëj kot sikur bëj gazetari, ë? Është pjesë e realitetit. Individi i di më mirë kufit e vetes dhe në momentin që ti nuk je koherent me realitetin, do të thënë që ke dalë jashtë limiteve dhe jashtë patologjisë. Kjo është thotemi te patologjia. Po, më pas kalon në patologji që përmenda edhe personaliteti narcistik, që kalon në, le të themi, në një frikë, pastaj kthehet edhe në një sëmundje, pjesa që unë domethënë ndikon edhe negativisht, sepse shoqëria vendos bariera, shoqëria është shumë e fuqishme se sa një individ i vetëm. Në momentin që ti je gjatë gjithë kohës duke i treguar shoqërisë çfarë je aftë të bësh, në fakt njerëzit që janë të aftë tregojnë këtë gjë më së miri me punë. Nuk është nevojshme që gjatë gjithë kohës ta se e morëm shembull gazetarina, se në këtë gazetarin tonë gjithë thonë jemi njëshi, kështu që ky është problemi. Po dhe gazetari më i mirë besoj që dallohet nga puna se sa nga fjalët. Normal. Është një ndër gjërat më të rëndësishme. Dhe pa diskutim duhet njohim limitet e vetes. Do të thënë njeriu është shumë e vështirë. Ky është problemi. Njeriu ka shumë, ju ndoshta këtë po thoni, po unë mendoj se njeriu ka shumë vështirë të pranojë limitet e veta, e të njohim të gjitha, se në momentin që filloj me njohim limitet tona, sigurisht që edhe vetvlerësimi do jetë në ato nivele që është realisht. Atër, është shumë e rëndësishme që pikë së pari të jemi pjesë e realitetit, ku po jetojmë, dhe e dyta është rëndësishme që neve të mos të japim dhe themi atë vetvlerësimin që nuk na takon vetes. Kjo është e dukshme, dhe në aspektin e shkollës dhe në aspektin e punës, nëse të talenim në këtë kuadrin e një njëri ullë themi më në... E kalon bangën e shkollës dhe një është në punë. Është në punë. Është gjatë gjithë kohës, do me thënë, duke bërë të dukshme pjesën e vetvlerësimit, duke të i kaluar, ne themi, do me thënë që shiko se ky tani i kaloi kufit, do me thënë, është shumë e thjesht për të daluar, ti nuk po merë feedbackun e duhur, ti nuk po merë atë bashkëpunimin që dhe njerëzit të t'japin prioritet, të pëlqejnë, lider mund t'jesh njëherë, dyherë, por nuk mund kërkosh t'jesh gjithmonë. Ne mendojmë, pra, flasim gjithmonë unë i jonë, mendojmë se shiko, ai nuk bashkëpunon me mua, nuk më vlerëson mua, sepse
është gjeloz, është nuk do suksesin tim, pra, ky është problemin që ndoshta është më i madh brenda gjithse cilit prej nesh që, shiko, mua nuk më dua dhe unë vazhdoj të jem më i miri, ëh, ky është problemi. Atëherë kjo që thatë është një pjesë e unit të pandërgjeshëm, se nëse do bënim fjalë për unin e ndërgjeshëm, do ishim më me këmbë në tokë, domethënë do ishim më me aktualen. Po sa njerëz kanë vetëm ndërgjeshëm unin, se ky është problemi. Pa diskutim, pa diskutim. Por besoj që njeriu njeh më mirë veten dhe konceptin mbi veten në situata të ndryshme. Na krahasisur besoj të gjithëve që në një situatë që na ka ndodhur kemi thënë e pas kam dhe këtë tipar, do më thënë e pas kam dhe këtë cilësi, që do thotë... Nuk e dia. Nuk e dia, po. Që do thotë në një moment të caktuar një situatë të ka servirë ty një tipar të ri dhe ti ja ku e more dhe e bëre pjesë të vetës tënde, këtë pjesë të, le të themi, unit tënd. Me gjitha të e zidhim do të si problem, kjo bëhet vetëm në përmjet vetë kontrolit, apo mund të animoj në këtë rast edhe profesioni juaj, pra psikologu është e nevojshme gjithmonë të trajtohet psikologjikisht ky problem që kemi me vetvlerësimin e tepruar, edhe atëherë kur nuk është. Po, atëherë është e nevojshme të trajtohet psikologjikisht, pasi psikologjia merret me individin dhe individi e fillon gjithçka nga vetja. Në momentin që ti nuk je mirë me veten, do të thotë që mos prit të marrësh atë gjën e dur edhe nga njerëzit që të rrethojnë. Momentin që ti je pozitiv, atëherë do e transmetosh të energji edhe tek të tjerët. Është shumë e rëndësishme gjithçka të fillohet me veten dhe të mbyllet me veten, pa diskutim që do një ndihmë edhe nga, domethënë edhe nga psikologu, edhe nga njerëzit që mund të ndodhen pranë në familje, duke ja servuar situatën ashtu siç është realisht. Është shumë e thjeshtë të duket, domethënë, situata ta shohësh situatën në sy të një adoleshenti apo ta shohësh situatën në sy të njeriu të suksesshëm, por duhet kemi gjithmonë atë pjesën pozitive. Duhet jemi gjithmonë njerëz pozitiv. Me të vërtetë mund të jeni njerëz i suksesshëm, por duhet që të sukses ta ndani edhe më të tjerë. Domethënë të jeni pozitiv. Pse o t'i tregoni edhe hapa si jeni rritur në karrierë që ai tjetri të nxjë më shumë. Është po, a do na nxirrte nga vetëdersimi kjo gjë, sepse nëse ndajm suksesin me dikë tjetër, edhe ja mësojmë suksesin, sigurisht mund na vër në pak në pozitën e kështu e pastaj të inferiorit më mbrapa. Jemi një shoqëri pak sa maskiliste, duhet të thënë kjo pjesë. Është mirë që ta ndash suksesin me tjetrin. Pse jo, fundja ti po jep një shtys, ti po ndihmon ti suksesin tënd e ke marr. Thash një herë, nuk pyetet që njeriu të ketë sukses gjatë gjithë jetës. Nuk pyetet. Ka momentet e mira, ka momentet e mira. Sigurisht. Nuk pyetet domethënë që gjatë gjithë kohës ti jesh lideri i grupit. Duhet të ketë herë ulje, herë ngritje. Njeriu ti lë vend edhe tjetrit, edhe vetes, pa diskutim. Sa të vështirë kanë të pjesën, sidomos njerëzit që kanë autostimën e madhe, pra ta pranojnë momentin jo të mirë, se si që ju e thatë dhe normale është jeta e tillë, që njëherë je në maj, po mund mos jesh në maj nesër. Sa e vështirë është për këta njerëz që e kanë të theksuar këtë unin e tyre brenda vetes? Është e vështirë për këta njerëz, pasi ata nuk e shohin atë realitet siç mund ta shohë dikush tjetër, ose themi shpeshherë që janë veshur syt nga pozita apo nga autoriteti që kanë. Karrige. Dhe autoriteti, pa diskutim që të jep peshë, të jep vlera si person. Është e vështirë për të kuptuar, por është shumë e rëndësishme të marrësh feedback. Në momentin që ti nuk merr nga shoqëria ose edhe nga kolegët e punës, atë le të themi mirësinë apo nuk transmeton atë pozitivitetin e dur, domethënë që diçka nuk shkon. Ti nuk je domethënë nuk po pëlqehesh. Dhe shumë e rëndësishme, në momentin që ti s'pëlqehesh, domethënë që brenda e ke vetvlerësimin shumë të ulët. E rëndësishme është gjithkohë ti jesh e pëlqyer nga të tjerët. Dhe po që e pëlqyer normalisht ti po ja del. Kjo tregon edhe hapat e suksesit, sepse në momentin që je gjatë gjithë kohës një njerëz që ta bëj me gisht apo thon që u bë bajat apo në moment atëherë ti me të vërtet mund të thuash tek të tjerë që unë jam më i mirë. Ama duhet dikush na e thotë që u bën bajat. Pa diskutim që duhet dikush. Unë thash në fillim se vetes nuk doja themi dot kurrë. Jo. Që më flasim gjithmonë duke qenë në këtë lloj autostime, në këtë autovlerësim. Pa diskutim. E para është familja, që duhet të qëndroj shumë pranë, që në moshë fare të vogël, duhet për kujdeset, duhet të tregoj, thash, edhe pjesën e suksesit, edhe pjesën e dështimit, duhet të pranoj njeriu të dyja. Dhe më pas është shoqëria, pa diskutim që edhe njerëzit të afërm. Kjo, është gjitha. Gjithësi, e menaxhueshme, po duam, po të përpiqemi, e menaxhojmë këtë gjë. Do të thënë në qofë se... Po, e keqe nuk është, gjithësi. Jo, absolutisht. Në qofë se... Mos tremen ata që përna të gjojnë, thonë, qiko, orë që ka keqë me qenë vetë dërsus. Jo, është që e mirë, po thjesht, duke mos të kaluar, mos shkuar në patologi që pastaj që të dalë të kthehet në sëmundje. Pa diskutim.
Unë ju falenderoj shumë dhe sigurisht në këtë rast është vlerësimi, pra jo vetë vlerësimi, kështu që unë e vlerësoj shumë atë që ju sot ndatë me ne dhe ishte vërtet shumë e këndshme. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Miq, vlerësojeni veten sepse tjerët sigurisht gjithmonë kanë vështirësi të t'ju vlerësojnë, por me masë. Çdo gjë është me masë. Faleminderit për këtë pjesë, sigurisht që besoj se e kuptuat çështjen e vetëdresimit. Pas pak do të flasim për një moshë që në Shqipëri ka shumë shumë probleme, sigurisht edhe mënyrën se si ne sillemi me ta, bëhet fjalë për të moshuar, pra moshën e tretë. Pas pak mos u largoni.